Se filluam? Jo, po, do të, këtu mund të themë dhe unë gjithë. Pa, më falë, për zë. Jam përsëri me Fredin. Pra me Fred Beleri. Mila me Lika. Ne, veve, veve. Ja, Fredi, dhe një alea tjetër ceka. Ta e kse marë mundjene, se Milo Mirë është nga Palasa. Po ceka i Fred Grishishti. Edhe më kam një, si Fredi jam një optimist i BE-s dhe mendoj, kam përvojnë në një udhëtimi që kemi bërë me Nanon edhe me Gjinushin dhe po këtheshëm nga Strasburgu për të ardhë për të marrë avionin në Frankfurt me një taksi. Dhe aji e kështë vënë shoferi, kur po kalonin pjesën franceze, kështë vënë frëngjishtë radion. Sa kaluam atë që kufirin imaginar e këtheon gjermanisht. Dhe pyet e i tashun qarje, sepse është qështje e Alzas-Lorenës, dhe ishim të mamë në atërë. Dhe ta, kjo pyet e ta s'ka më kuptim, ta. Dikur, ta, baba im, ta, që dyherë gjerman dhe dyherë francez. Kështë marrë pjesë në luftën e parë dhe në dytën, dhe katër herë rarop, tha, e kaloj gjithkohën. Dhe unë mendoj që gjykimi që do kemi në momentin që do jemi pjesë e BE-s, do jetë kretë ndryshë nga e që kemi sot. Për të thënë që kam edhe një konflikt interesi, që është dhe kam ca pronat mamas time. Ku i ke? Në Verja. Në Verja? Po, i kam në Verja. Të fjistë mamas. Po, do t'i kemi Panajot Zelit. Je një Panajotin, pësë? Jo, nuk e njo, po... Panajotin e zeshëm që është nga Verja, që të në Tiran... Ligi luftës. Kur t'i... Mosur t'i Evelinës, është nga Verja. Kështu që ta mbyllim në një mënyrë optimiste dhe... edhe Butrinti, për them dhe njerë, është një simbol i vlerave dhe një simbol i ndasive, një thmonë. Priti Trojanës, si pas legendës. Sofri, erdi grupi tjetër, janë këtu? Dhe t'vinë urgent tani, se futen e gjysën për 4 minuta. Pra është vëndi ku kanë qenë të gjithë dhe s'kanë luftuar me disë tyre, Butrinti. Ne nuk dim të këtë ndodhë në e betej, në i rrethim, në i gjënë. Ceka, je i paparë, dhe me që nga fjalla e Butrintit, për të të respektuar, si dhe mi vjetëri që je me s'nesh, unë do e mbyllë me pasionin të mafë, që është arkeologia, dhe kam përgatitu një pyetësor, vetëm se këtu Ceka, do të thua është vetëm një fjallë si përgjigje, pa komentë.